Malë e importit po konkuron djeshëm prodhimi vendas. Vetëm në 4 muajt e partë të këti viti, vendi ka blerë nga jashtë ushqime dhe pije me vler 27.3 miliard lek. Ndërkohë që ka shqitur vetëm 17.2 miliard lek ushime, pije duhan. Shtimi i prezencës e importit në tregun vendas ka arru si pasoj e shtimi të konsumit, por nga anë atjetër edhe për shkak se janë më të lira se prodhimi vendas. Bazuar në raportin e një statë, shmime dhe madrave të importuar në tërmujor në partë të vitit ranë me 1.9% në raport me e vitin e galuar. Karasuar me tërmujor në partë të vitit e galuar, shmime e industrisë përpunua se ranë me 1.8%, ku vetëm ato të përpunimi të ushqimeve ishën 2.5% më të lira, apo të produkteve të duhanit që ranë me 4.1%. E kundur da pëndot me prodhimin venda si cilë është trejtuar me 2.8% në krasime janar-mars 2023 me 7.2% u shtrejtua energjia elektrike dhe gazi, ndjekun nga industria në me 3.9%, më pasë është furnizimi me ujë 1.8% dhe industri përpunuasi me 1.2%. Vetëm përpunimi i produkteve u është shtrejtuar me 4.1%, të duhanit me 4.5% dhe të prodhimi të pjeve me 3.8%. Pak ditë më parë në Komisione Ekonomisë, deputetet kanë kërkuar më shumë subvencione për bujësin, në mënyrë që të mos konkurohet nga importi. Inflacioni brëndshëm gjatë këtë viti është vlerësuar disa herë nga Banka e Shqipëri si rëzik për një tjetë rritjet shmimesh për shkak se presionet e brëndshme inflacioniste në betën të larta, si rezultati kërkesës për rritjet të shpetë të punësimit, rritjes së pagave dhe shtimit të kostove të prodhimit.